pra si që patë dhe vetë, burëria është në krizë, por jo në krizë lindjeje, për kundrazi, burëria po na lë shëndetin. Dhe në rastet të tilla historike, populli ynë dihet ka një shpirt artisti dhe merr më një herë çift elin dhe ngre këngët e tij lapidare. Për më tepër ne ndjekim Rapsodotan. Me futdoren kap veçron.